Çdo zbukurim është bërë me shumë dashuri. Kisha është dekoruar në mënyrën më të bukur që tregon se këtu festat e dhjetorit po fillojnë. Kemi ardhë në famullinë e Vogovës për të parë ndriçimet e bukura cilat bohen me fillimin e ardhjes apo pritjes së Krishtlindjeve. Për të parë atmosferën, se si duket ky vend, sa bukur është stolisur, si e kalojnë njerëz këtu. Hajde shkojmë të futemi brenda, na ndisni. Qindra njerëz të mbledhur në ambientin e krijuar me plot drita. Secili po feston për çefin e tij. Dhjetori njihet edhe për mot me temperatura të ulta, kështu shumë njerëz mblidhen rreth zjarrit duke shijuar atë me pije e muhabet. Kjo natë shënon edhe fillimin e festave tek besimtarët katolik, të cilët më 24 dhjetor presin festën më të madhe të tyre, Krishtlindjen. Zotnia, po na tregon pak për mënyrën e organizimit të Krishtlindjeve, si fillon pritja e Krishtlindjeve e deri në natën e Krishtlindjeve. Po fillon pritja e Krishtlindjeve deri në natën e Krishtlindjeve me këtë natyrë të bukur si kanë punuar teatri e këta njerëz, por edhe na kemi traditën tradicionale këtu si krejt jemi bashkuar. Këtu ka edhe të fesë islame në këtë fshatë, edhe në të fshatë aknena dhe katolikë, po tonë jetën i kemi po të bashkume me si Krishtlindjen, si Pashtë, si Baramin, zdo fesë të konë e organizume me të natë mirat. Por tash është të organizua dhe ma mire, ma me sëleme, ma se ende me drita, me zona natyrore si punojnë të atë mirë, e Krishtlindjet njën Një fest shumë madhe, shumë gëzueshme për të gjithë. Ka këtu kënaqës nxehtë e pas keni? Njerëz plot këtu? Po plot, njerëz e plot zbukurime. Pe e shohë një mrekulli të madhe këtu e bome, i falenderoj tonë ata pjesëmorëse që kanë bërë këtë punë, me u kënaqë kur vjen këtë vend, e me bërë natën sikur ditë, e me lulëzue me gjithë mirat. Të buzëqeshur e duke festuar janë fytyrat e pothuajse se cilit njeri që shëhë këtu. Atmosfera e krijuar të jep një ndjenjë pozitiviteti. Shqiptar nga vise të ndryshme po urojnë njëri tjetrin për fillimin e ardhjes së Krishtlindjeve. Mirëmbrëma! Mirëmbrëma! Më falni që ju pengoj, urime festat. Urime edhe kolegës ton, e kom pas kolegën pun, Palush i Bishin, për ndryshin e emit fest muslimone, po gjitha festat i festojnë bashkë. Si po ndiheni këtu? Mirë shumë, shumë mirë atmosfera, mirë. Gjithë shkanë regull, na pëlqen, gjdo vjetë vim, për ndryshin, është viti dytë kjo që kemi ardhë. Mirë gjithë shka. Po besoj zotni edhe ju ndiheni mirë kur shqiptarë tjerë të fesë muslimane vinë edhe festojnë bashkë me ju? Normal, ne jemi mirë edhe në të kënaqen, s'ka si më kënë më bukur, edhe përkallujem shumë mirë. Falënderit kënaqësi. Juve shumë respekt. Në është të poja keqë të ashtë fesë ndryshme, ne jemi gjithë shqiptarë për ndryshe. Edhe unë ashtu me ndoj, sigur ju. Gjitha festat i festojnë bashkë. Urime. Falënderit, falënderit. Është viti i dytë që Vogova zbukurohet në këtë mënyrë kaq të bukur.